Në prag të vitit të ri akademik, Shkodrës i shtohet një shërbim i ri me vlerë, mensa e qytetit. Investimi i Bashkisë Shkodër që rikthen këtë mensë pas shumë vitesh, tashmë me kushte moderne dhe një shërbim jo vetëm për studentët, po për të gjithë banorët e Shkodrës. I pranishëm në hapjen e kësaj mense, e para e realizuar nga Bashkia Shkodër pranë ndërmarrjes së trajtimit të studentëve, ishte vetë kryebashkiaku Benet Beci, i cili një vit më parë premtoi një shërbim të tillë dhe sot e bëri realitet në prag të nisjes së vitit të ri akademik. Është e vërtetë, jam shumë i kënaqur që ne sot kemi hapur, të themi, mensën e publike për Shkodrën, është mensa e parë. Është një projekt i bashkisë i cili mendoj me sukses është realizuar këtu në zonën e konvikteve. Mendoj që është një ofertë e mirë për jo vetëm për studentët, por për këdo që do të vijë dhe të ketë një mëngjes, një drekë apo një darkë me çmime shumë të arsyeshme. Ndërmarrja ka bërë të mundur këtë ofrim të një shërbimi, jam sigurt që do të jetë një pikë e preferuar për të gjithë dhe i ftoj të gjithë të vinë të shijojnë pastërtinë, estetikën dhe cilësinë e ushqimeve të kësaj mense. Është një grup që punon me shumë dedikim dhe unë jam shumë mirënjohës, do të thoja, edhe drejtoreshës dhe mënyrës se si ata e kanë realizuar. Është në fakt një ndërmarrje dhe është një iniciativë e bashkisë për të kryer një ndërmarrje e cila me vetë shpenzimet e saj dhe me vetë punën e saj e mban veten. Është një tendencë, do të thoja, dhe një strategji e bashkisë për të pas disa ndërmarrje të tilla. Kjo është e para ndërmarrje e bashkisë e cila ka krijuar një aktivitet ekonomik të vetin, ofron shërbim për jo përfitues, por një shërbim për publikun, për studentët, të cilët mund të vinë të konsumojnë. Dhe nga ana tjetër është me një kosto shumë të ulët. Kjo hapësirë e re ofron standarde të plota higjieno-sanitare dhe vjen si një alternativë e munguar prej vitesh, duke i dhënë qytetit të Shkodrës një mundësi të re shërbimi publik në funksion të mirëqenies së komunitetit. Është për t'u vlerësuar fakti që vetë ndërmarrja e trajtimit të studentëve nga të ardhurat e saj ka bërë të mundur këtë investim, duke e kthyer në realitet një model që i shërben si studentëve, ashtu edhe çdo banori të qytetit tonë.